أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين الله عز وجل falenderojm prej tij falë dhe ndihmë kërkojm salavat dhe selamet i adresojm Muhammedit sallallahu alaihi wasallam familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar pranishëm, selam aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja, mirësia, begatia, lumturia Allahut qoftë mbi ju. Do të vazhdojmë sot me shenjat e kiametit. Ku sot me lejnë Allahot Azogel, përmendim një shenjë të rej. E cita shenjë e kiamet e kua emrin, që do të gjenë një zaman, ku tregjet do të afrohen njëra me tjetra, ku tregtia do të afrohet njëra me tjetra, ku tregtart, lindje e perëndim do të jenë afër njëri tjetrit, për ku tregjet, bizniset, tregtit, do t'jenë afër njëra tjetërës. Në aspektin fizik do t'jenë largë, por në aspektin e bashkëpunimit, komunikimit, realizimit e tregtive do t'jenë shumë afër. A kom mundësi me mshelë derën e xhamisë? A, nxëtë. Qelin që të gjomët e mrejnë? Alo, kemi njerëzi pak dhenjë që se din tërbine gjamis. Hajri, inshallah. Inshallah, bondë njerë mushin me mend, po sa përshohën e pleqja. Vone e kom mush me mend, dikosh. Qënë një gjomë të fësë, qashtë. Na ditin që e transmiton e Buhurejra, radiallahu, thotë Muhammedi sallallahu alaihi ve sellem, letë kumë saatu hatta të dhara lë fitenë. Thot nuk ka më u bu kiameti deri sa të shfaqen fitnet, sprovat. Folëm për fitnet, për sprovat të lashët më herët. U e jekëthur al kedhib, e të shtot me të madhe gënjeshtra, mashtrimi, rejna. Për këtë dhe të folëm e dikur më avon. E pasen e fund të këtë hadithit thot, u e të karebul esuak. Thot dhe do të vjen një ko, ku do të afrohen tregjet njëra me tjetërën. Nëse marrëm i lexim historinë e njerëzimit e tregtisë mes kalumës dhe tashmës, vim me një fakt, se çdo qytet e ka pas një treg, e ka pas një qarshi, e ka pas një pazar. Dhe që aty është bo tregtia e qytetit dhe fshatrave. Të gjithë, kur kanë pas me blejt diçka, po me shit diçka, kanë ardhë qate. Dhe ditët e tregtis i kanë pas të caktume. Dita e pazarit të na ka qenë, e martja dhe e gjumoja. Maherët ka qenë dita e martë dhe dita e gjumo. Ku është bo tregtia maj madhe në këto ditë, e në ditët tjera ka pas produkte të cëtë janë përdur për nevojat përdiqme. Dhe nuk ka pas pazare rreth pazarit apo rreth asë qarqie që ka qenë. Dhe kështu është në gjitha qytetet. Merni edhe analizojni, në çdo qytet që do të shkoni, ka një qarqi, një pazar. E vogël e madhe qarqia, kjo është pazari, është kjo. E thonë dietartë, do të vinë një kohë shkoku i komunikimit masiv mes njerëzve, shkoku i ndërtimit të rjeteve të komunikimit të njerëzve me zvete, thonë djetartë, kur do të vjetë një zaman që do të ndërtonë shumë tregje në një vend, edhe tregje do t'jenë afër njëra tjetërës, qarshit, pazarët, qendra, trektare do t'jenë afër njëra tjetërës. Simbolike cina na e bënd me dije se njerëzit do t'jenë të lidhën shumë për dunjo, që nuk do t'ju mjafton një treg, një pazar, një qarshi, për nevojët e dunjohës të tëra.
do shtonë nevojët e dunjos kërkesat e njerëzve edhe do të imponohet mesin e njerëzve që të ndërtojnë hala ma shumë tregje. Nëse sot marmi dhe këshirmi sa pazare i kemi, kemi bitë pazaren, kemi pazaren e Bunjakovacit që i themi, pazaren e Qairit, pazar kishte edhe në butel, djera sisht kalova, në butel 2, dhe shumë pazare tjera të cëtë janë në Shkup dhe Rethin, që i dime që nuk i dim, në Gjorqe Petrov, lagjen dhe në shumë lagje tjera të cëtë i kam pazaret e veta. Nëse flasmi për qarshia, kjo në kupton qendra tregtare, sa qendra tregtare i kemi në Shkup, sa të dush o vëzër. Këto e në alametit kja ametit. Macedonia me statistiki ka 2 milion minimum para 30-40 viteve. A pe kemi 2 milion. Bile kemi mbet ahlam ma pak, shoku se shumë bashkëtetar ton kanë dal dhe kanë hec në ngurbet. Por nga ana tjetër kur të marrësh ta shohësh se ai numri i popullatës, çaj popull, gjithë to qendra tregtare, gjithë to pazare. E nga ana tjetër kanë thonë dietart, ofrimi i pazarëve është jo vetëm njëra me tjetrën këtu te na, por edhe shtet me shtet, kontinent me kontinent. Sot në ditën e sotit njeriu i hip aeroplanit në mëngjes, shkon në Stamboll, bën tregti, e në mbrëmje ka aeroplanin tjetër për t'u kthy. Brenda 12 orëve ki afat më u kthy në Maqedoni. Stamboll, Shkup Stamboll. Në tetë diçkash, nëse zgaboj aeroplani, në ora 9 e diçka 10 zbret në Shkup. Brenda një ditës shkon bën tregti, sa dush numër investim. Pi 1 euro sa dush në ton. Pra është bo pazari i Turqisë me pazarin e Maqedonisë barabar. Sa i duhet me bo ko pazarlëk në Shkup, a që duhet ko me bo pazarlëk në Stamboll, për përmendme si një destinacion tonin më të njohur. Njëtë ndodhe dhe me pazarët tjera. Më erët të zhdosh me ore, me ditë, me humë për me shku me një pazar me bo, në Prishtinë për shembol, sot qka ndodhe dhe zëri, i pëkerit për një orë, shkon për një orë vjen. Do me bo pazar me Beograd në tonë, e ki shumë letë. Për disa orë, shkon për disa orë vjen. Pazarët janë gjitë njëra me tjetërë. Por, lene se pazarët janë gjithë, por edhe pazarlëke, njëri me tjetërin mes njerëzve është bo një. Edhe këtë e përmendin djetartë, që sot në gjuhën tonë, semi, qka? Për cjellja e berëzës, shitblerja në berëz. Një njeri që është në lindje, me atë që është në perendim, e kanë një qmim në një malë, caktum. Ndë në shumë malë, sot është një qmim. Një qmim është, nuk njihen, nuk dihen me zvete, ama një qmim e kanë. Sa është ari, për shembo, në perendim, atë që është ari në lindje. Gromi arit. Atë është 33 euro, këtu është 33 euro. A e bënd 34 botë, për kitë du njërë, më njërë botë 34. Që likin njëtë. Dhe shumë artikuj tjetë e sëtë kanë hi në berës. Dhe qka ta bënd me dje se gjithë bota, e ka një pazar. Dhe pazar dhe kina e banë në qatë website. Në qatë online form që është. A nuk është kjo afrimi pazareve, afrimi tregjeve? Dhe nga në tjetër, prej në përëndim me lindje, prej lindjes përëndim, bëjnë tregti njerëzit me zvete. Një pazar, prej këtu i të porosit në kinë, dhe prej kinës i vjen male, pa asë një farë problemi. Gjithaj kontinenti madhë, gjithaj larkësie madhe, ustim me aeroplan është me orë, e nga ana tjetër të ndërum, tregtia bot me një klikë sot. Atë susën e kompjuterit e shtyp enter, edhe u kry tregtia, madhe të vjenë, kur ta shojsh të ka ardhë në dogonë, të thirin, hajde se tërë madhe. Janë gjitë tregjet, janë gjitë pazarët. Mënyra tjera sa dush që janë bashkohore dhe të njohura
në formën dhe në mënyrën se si tregjet janë bën një. Edhe një firmë, nëse një firmë tjetër e traston, çka ndodhë dhe zërë? Gjitha firmët e mdoja botërore e din atë firmë pëse është firmë jo seriose dhe si apin mamë. Thu se vlazën ato me zvete janë. E të mos flasmi për panajiret e ndryshme që organizohen botërore, që gjitha pazarët e botës, firmat e botës i kini një vend. Gjitha madhrat, prej në gjelpon e deri në aeroplan, gjitha i kini një vend. Mlidhen një vend caktum, edhe çdo mall të botës e ki atë. Para durve ki. Shkon udhëton në atë panajir në mëngjes, kthehesh në mbrëmje. Edhe krejt dunjon e ki para vetës. Kjo ka qenë absurde për atë zaman. E Muhamedi sallallahu alaihi wasallam na e ka bënë me dije se do të vjen një kohë ku çka tregje do të afrohen njëra me tjetrën. Shkoku i lakmisë së njerëzve të madhe për dunjon, që ai me çdo kush mallin që e kanë perëndim do me tashit lindje, ki mallin që e kanë lindje do me shit në perëndim. Edhe shkaku se njerëzit do të blejnë gjëra të cilat nuk kanë nevojë. Andaj hapën tregjet dhe qendra tregtare për çdo ditë të reja. Mendoni se me të vërtet kemi atë shumë nevojë? Nuk është po mpytje nevoja, mpytje është luksi. Mpytje është lakmia për dunjo. Në pyetja është dashuria dhe dashurimi me dunjo. Dhe në pyetja është mendjemalsia. Që njerëzit do të blejnë gjëra të cilat nuk kanë nevojë, vetëm me e pasaj. Të më gjindët, ta marrë, në gjindët. O, vla vjem, kur të duhet shko bleje. Ka analiza edhe studime treja bashkohore për këtë lafin të më gjindët. Disa psikolog, që të voglit, dikush në të menit të nxerja ashtë. A një zamet. A gjim. Disa psikolog kanë marrë dhe kanë bërë studime të thukta të këti lafit të mgjindet psikologjie njeriot, që është një vesit cilë ngjitet prej njeri në njeri. Dhe kanë thonë, kemi shku në për njerëzit që kanë pranu këtë analizë me botë këta. Kam bu konkurs, kush don me neve së bashku të studion fjallin të mgjindet. Edhe njerët ka dhonë 1, 2, 3, 4, 5, 6, kështu me rras. Edhe që ka ndodhë, vlezër? Ata njerës shkojnë në shpijat e qatimve që kam pranu me qenë pjesë e asoj statistike, edhe marrin dhe analizojnë gjërat që i kanë në shpijat e tyre, cëllat vëduhun, cëllat nuk vëduhun, cëla do t'i duhet mas disa viteve, cëla mas njerët s'ka mi u dasht. Ka dorë me një përfundim, se 30% të gjereve të cëtë i kanë shpjet e tyre nuk ju duhun mas njerë. E 30% tjera, ndoshtë relative do t'i duhun dë njerë, apo nuk do t'i duhun. E 30% është ajo që me të vërtet, a i ka nevoj relativisht për ata. Dhe këtë në gjithë e bëjmë. Gjithë e bëjmë, kam folë me ndërmarjen komunale të ne, me komunaneci. Kam thonë kur më shumë t'i gjuhët bërlok në Shkup. Kur më shumë t'i gjuhët bërlok jashta ushqimor, se bërlok ushqimor më shumë t'i gjuhët në Macedoninë në Ramazan. Hapë një sytë. Në Ramazan më shumë t'i gjuhët bërlok ushqimor. E kumpyt, kur gjuhët bërlok ushqimor, jashta ushqimorës më shumëti. Tha hoqë, kur është koha e të lymës. Na i kemi dhe sezona ku lymë shpite tona, po? Me qireq, me ngjyrë. Kumë doshën e këtë studim, hajta shofë na ku jemi me këtë. Edhe pse të na standarti është shumë i ullët. Me gjithat, subhanana u befasova. Tha më shumë të gjuhët që atë në atë kohë. Tha në atë kohë shë, tesha me thasë që kanë marë njerëzit i kanë gjytë. Pse i pastrojmë dollapët e tona, dhe sa tesha e shohme që s'kimi nevoj për ata. Vesh mbathje. Sa dollapët të ndryshme që kimi rujtë me vita e shohme se s'duhun mo, me të vërtet. Marim i gjujnë. E sa gjera tira i shohme që nuk nga duhun, e marim i gjujnë.
E tha edhe një rast është, edhe një moment tjetër tha është, kur vdes dikush me një shtëpi, mas janë një mujve tha, më shumë ti ka bërlo këta jo shtëpi. Pse? Po dha vdes pronari i shtëpis, vinë këta trit, kretë sendet që nuk duen, kretë marin edhe i gjujnë njashtë. A gjinonat e tona ku të lodhë me gjujtë arkën? Shumica trive tonë kemi arka në shpijat e tona, që i kemi nonën, babën, gjallë, arka pa tjetër me nejtë ati, se ne prejkë. Ku i duhet ajo arko gjëmot? As kujt nuk i duhet. As kujt nuk i duhet. E qezet? As kujt nuk i duhet ato qeze. As nuk i apin, as nuk i gjujnë. E ze venda jo, një dhomë e karo, një dhomë zakonisht e kemi të mbush na me gjera palidhe. Po kjo, valla, smujna se gjivava së ne me gjyjt. Po këtë, smujna, valla, se së ne me gjyjt. Po këtë, edhe këtë, valla, smujna, po kujna i duhet kjo? Kur kujt si duhet, po që ati ka me nejtë. Edhe kjo është një rast i ri, një moment i ri, që ma përmendja, që së më kishtë shku kur mendja, tha kur vdes dikush në një shpi, mas një mujve tha, bajgi bërlok dhe lati. Sa ato që punojnë ndërmarjen komunale, mas miri e din se kush prej neve është mas rafgje, kush nuk është. E kush prej neve gjunë ma shumë bërdoke, kush ma pak. E dinë fort mira ta. E kjo statistikot në dërum, është edhe të na, po të sfidoj. Sot ktheu në shpijën tënde, vetëm në dhomën e fjetjes tënde, mere bani një revizion. Atë komodën, ato komodat e vogla që i kemi dhomat e fjetjes, qele bani një kontrol brenda. E dolapin e teshave tua, mere bani një kontrol. Do të shofsh sa e sa tesha e ki që ti ndoshta asnjëherë nuk i vesh. Edhe nuk e pas kujt e runë, kalbët, mykë. A se cëli prej nesh na e din për çdo mall që i kemi ble, kina me dhonë llogari si i kina ble dhe si i kemi harxhu. Andaj, e sapi ma i mirë del, ja me reshfrytëzon për vete, ja e ebë dikuj sa da ka. Ose e ebë dikuj që i nevojitet aja, bile fitosh problem. E jo me të ndejt aty, e me u kalë. Kjo është vetëm një sinjal i lidhshmërisë së njerëzve me dunjo. Edhe me dunjo të pa nevojshme, mos flasmi për dunjo në nevojshme, ajo që është e nevojshme, ajtu pa. Kitë po themi në regull është, me dunjo të pa nevojshme, të cëtë kur s'kan me të doshtë, i runë, veç ta ketë para vetës në shpijin e vetë. E gjitha këto, ndryshime në mentalitetin e njeriut, kanë shkaktu atë imponim që të hapën tregje të reja, që të komunikohet, komunikim masif mes njerëzimit, vetëm, qka njeri është kokë i lakmis, atë që e shem përëndim, do nëjësër të kese këtu në lindja. Edhe që mos ban të kese këto? Që mos ban? Pagun me internet, me post, me DHL, me post të shpejt, me atë, me ketë, me FedEx, gjdo sen gjindet e vetëm të kese a i nëjësër këto. Thu sa jo mos me ardhë, ka me vdek. Qka ndodhë, qka është kjo vlezër? Dashurie e flakt, mas du njohës, habitësh. Një qëshin forma e gjenë mënyra që me pagujt me bo pagesen e mali sa ma shpet mi ardhë. Ma shumë pagun që mi ardhë mali nese se sa mali sa kushton realisht. E blin mali në 10-20 euro, pagun transportin me dahet përshme 100-200 euro. Vetëm nese t'i vjen në shkopa ti. Edhe më smjor nese a nuk smut, as nuk vdes, as kur gjos ndodh. Ama aj, u kry, është fiksu, është dashuru në te. Kjo është dashuria për dënjon atë që flasme. E që do është pa kontrol se njeri ju me jetu, me blej, me shit, asë gjosë o problematike, o të ndërru. Ama me qenë ka shumë lakmus dhe i dashuru në te, që tregun e perendimit do me prunë në shpinë e vetë për një sasit të orve të caktume, kjo është problem ma. Kjo është më shenje kiametit. Allah në arrujtë e në përmisoft e në drejtoft të ndërru. Shenja në vijim që përmendimi o shenja kur musliman do të fillojnë të kthehen në shirk. Këtu ka muhabet gjëma. Kur musliman të fillojnë të kthehen në shirkut. Të kthehen ignorancës, ati vaktit
Të parëve dhe fillestarë të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam kanë me fillu me adhuru puta. Muslimoni me adhuru put do të fillon apo do të fillojnë muslimant me adhuru puta. Mu bo i dhujtar. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam idha wudhi'a as-sayfu fi ummati, vazhdimi hadithit deri në fund do të shkoj, wala takum sa'atu hatta talhaqa qabaila min ummati bil mushrikin wa hatta ta'buda qabailun min ummati al awthan. Thot nuk ka më bo kiamat derisa disa kabile të ummetit tëm të bëhen bashkë me mushrikët. Dhe deri sa të vjen në kohë që umeti jem t'i adhuron putat, të bëhet umet i dhujtar, mushrik. Ato mushrik të Mekës që i përmendëm në Ebu Lehebin, Ebu Gjehlin, ato janë kontë këshqip se kanë adhuron putat. E kanë adhuron Latin, Uzën edhe putat tjerë me emra që dijen. E Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk ka më bukja me deri sa umeti jem të kthehet dhe t'i adhuron putat. Adhurimi i putave të ndërum, adhurimi i putave nuk kupton vetëm budën me nxerë për para neve dhe me u përkull budës, që na e njohmi si një put të një ideologjie devijume të budistave. Nuk është vetëm kjo shirk. E para, bashkangjitja e disa kabileve të muslimanëve me mushrikët. Kjo shenjë ndodhi më njëherë sa vdiq Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Disa kabile e lanë islamin. Ju kthin fes kalume, shirkut ju kthin. Kabile rreth Medinës. Kjo shenjë ndodhi më njëherë pas se vdiq Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, atë kohë para mendë Alaj Abu Bekri xhall. La ilaha illallah. Që të kuptojni se kjo nuk është diçka absurde, diçka që s'mundet me hin trun. Jo, kjo ka ndodhur. Dhe ndodh. Dhe do të ndodhë alo mazi. Nëse na nuk flasme dhe nuk shilohemi. Ka ndodhë edhe në kohën e tashme që budizmi dhe mushrikizmi apo politeizmi nuk kupton vetëm me pas një put para vetes dhe atimi ju përkull. Nuk kupton edhe ideologji e cila është e devijume. Sa njerëz me emra të muslimanëve kanë qenë antarë të partisë komuniste, e cila parti dekret të vetin e ka pas se nuk ka Zot. Kjo është shirk. Dhe aje ka besu këtë, që s'kan besu asë namaz, asë në gjerim, asë në atë, asë në këtë. Zot e va falë atinve që kanë qenë, elhamdulillah që janë pëndu. Amin e jara ben alemin. Dhe sa mbetën njerëz të tillë të cëtë, alo i kanë ato ideologi që kanë emra musliman. Sot e sot në kemi shqiptar me emra musliman që e shojnë namazin, që e shojnë fenë, që e shojnë agjerimin. Sot e sot me pas mundësi disa komunist nuk i lonë zonësit e tonë ma agjeru në shkollat e tyre, me pas mundësi i ndalojnë. Po elhamdulillah, o shrejthi i shëndosh, janë musliman të bindë ma zguzojnë me bo zonë shumë. Se një shansë me jardë, një mundësi, vallaj apet të ndalojnë agjerimin në shkollë. Si kur ma heret e bëjnë. Kuja ka marrë mendja se musliman të Irakit kanë mu bo komunista. Komunizmi ka qenë dhe tëtë i rënjohësër sedhë në Irak. Ku e Bohanifa Rahimullah me vite ka bo davet? Parëm dhe Hoxhi kanë pas e Bohanifën edhe mu bo komunist ma vonë. Kuja ka marrë mendja se nona e komunizmi do të bëhet Egjipti, ku është aty prezente shkolla Azharu Sherif, ndër universitetet më të njohura në nivel botëror, që kanë dhirë o gjallar për gjithë botën mi shërbi, që ti ka qenë burimi komunizmit. Komunist të ndërum, shirk dhe mek, mushrik, dhe njerëzit caktum kanë besu në atë ideologi. Për këtë ka paralemru Muhamedi sallallahu alaihi wasallam se do të vjen një zaman që njerëzit kanë më u kthy shirkut dhe disa kabile të disa musliman do t'i kthehen idhujtarisë, do t'i adhurojnë putët. E njëjta sot në formë më bashkore ndodh adhurimi i putave në formë të adhurimit të vorreve. Që në fenë tonë kategorisht nuk lejohet me shku me e lutë të vdekmin. Me lëm parët e vorit
i të vdekmit e me pasu i mitë se me këtë sadako ki ka me taksi diqka. Kjo është shirkë të ndërum. Me ndërtu, ndërtime mbi vareza, me bo tyrbe, e mu lutë aty. Kjo është ndalu me fetarisht, haram është. Dhe nuk lejohet një gjë e tillë në dinin tonë. Pse në fejnë tonë dikur ma vonë, ka ndalë lëvizet sufiste të devijume natërisht, se fjala sufizm ka muhabet tjetër, por rrymat dhe lëvizet sufiste të cëtë janë të njollosura me shirkë, me adhurimin e varezeve, me teqet të cëtët kanë vareza në brendin e tyre, që me qëllim dhe në format të ndryshme bëjnë adhurimin atyre varezave me apo pa vedin e tyre, kjo është shirkë. Dhe muslimani nuk gëzon një gjëtë tilë tja lejon vetës. Dhe në fejnë tonë dhe në dinin tonë nuk ka ndërtim bi vareza. Varezat e muslimanve janë të njohëra dhe janë të dituna. Në shembull dhe nëk matë mire kemi vorin e sahabëve radhiyallahu anhum, që vorët e të cilëve alo dijen si duken në kodrën e Uhudit, si duken në Xhennetul Beki dhe kështu me radhë. Që të janë të varos sahabët. Ato janë shembulltyra jonë. Nuk janë shembulltyra jonë tyrbet e ndryshme të cëtë i kanë ndërtu njerës të cëtë kanë qenë të përzim me dervishizëm. Që në fejnë tonë dhe ndinin tonë këtë gjera nuk lejon, janë haram. Repsisht ndalon. Këtë të thënë gjithë ulemat islamot ndërun. Këtë të thëtë edhe dianiti Turqis, që mos mendoni se pse në Turqi ka shumë tyrbe, një gjë e tillë është normale. Fetfaja dianetit Turqis, ulemave Turqis, është se reptazi, është haram dhe shirkë me shku edhe mu lutë të vorët. Pse shkojnë mileti, shkojnë, ama është ndalume. Dhe elhamdulillah, shkoku i asaj që kanë folë hoxhallarët e tonë me të madhe të na, edhe të na ka tyrbe, po elhamdulillah, kur kush nuk shkon. Që tyrbe në ndërtu në 500.000 euro beton të Sultan Murati, elhamdulillah, kur kush nuk shkon. Une me vite jam këto. Tyrbe në ndërtu në Gazibab për narkomonat edhe për njerëzit që do tëtë bëjnë qka bëjnë atje. Atët që i kanë ndërtu kanë me dhonë gjevap. Në s'kimi punë matë punë. Asë së shpunë e jonë mu marë matë. E jonë është me të regu se ajo është haram dhe nuk lejot. Ajë që e banë ka me mbëjtë logaritë Allah o Zogjela. E ko emrin Hasan, Hysen, Filan, Alam. Ajo nuk lajin ne dhe nuth. Na themi që kjo është haram. Dhe në fejnë tonë, dinin tonë, nuk banë me bo një gjëtë tilë. A e banë me emrin kulturë, a e banë me emrin traditë, a e banë me emrin histori. Ajo është problemi ati, ajo do t'jep llogari para Allahut Azza wa Jalla. Ama nuk guxon me leju me bo me emrin din, se në dinin tonë nuk ka tyrbe. Se në fejnë tonë nuk ka madhështimi dhe adhërimi i vorit. Në fejnë tonë nuk ka me shku me lip e vlatë, rëzk, bereqet, dua me ju lutë të vdekunit. Nuk ka në dinin tonë kështu. Spaku në këtë Kur'an që e dim lexojm, elhamdulillah nuk gjendet. Në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk gjendet. A dikon tjetër themi mundet mu gjend, po ajo është çetër fe, nuk ka islam. Ne po flasim për islamin ton. Ne po flasim për dinin ton. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, la taqumu sa'atu hatta tattariba alyatu nisa'a dawsin hawla dhil khalsa. Subhanallah. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk ka mu bu kiamet. Derisa plakat apo grat plaka të tarive të shtyhen me njëra me tjetrën. Të shtyhen njëra me tjetrën. Pse të nderuam? Për me hi të një vend që e kojmë në Khalsa, në vend në shpinë në të cilën ka pas put. Një put që kanë me adhuru kushë vëllezër, arabët. Arabët kanë me adhuru këtë put. Dhe subhanallah, ky vend është shkatru nëse zgavoj para 123 viteve. Deri para 123 viteve, gjurmët e këti vendit, ku kanë shku gratë plaka, me numër të madhë, janë shty për me hi ati, pse o të ndërru, me bo dua, me lutë Allah, njo, me lutën atë putin, idhullin, të vdekmin me lutë. A i vdekmi të shtekon i Zoti, kishte me gjallë. A i vdekmi të shtekon aq i fuqishëm që ti me dhonë jetë, me dhonë e vlatë, ishte në gjallë apet për zyti, vetës a kishë bo qarën, para se me ta bo ti qarën, o i ndërum, o miskin, o fukaron mejme. A i vdekmi të shtekon i Zoti, që ka takat me dhonë edhe me marë dhe qka, nja kishë ti jetën vetës, ishte në gjallë dhe njerë.
Ja kishë ndalu vetës vdekjen, po përderi sa i ka vdek, dhe e kon shkull dhe robë, sikur që i e ti dhe unë. Si merë guzimin ti me shku me lutë atë, kjo është shirkë, me shku me lonë pare në përvore, o shirkë, me kallë qiri në përvore, o shirkë, me lidhë pene në përvore, o shirkë, me shku mu lutë të vore, dhe me lipë për e të vdekonit, o shirkë, mu trishtu për e të vdekmit, o shirkë, mu frikë për e të vdekmit, o shirkë, mo më sfolë për atë, se a i ka vdek e vlua, mo se të ndodhë diçka. Kjo shirkë, o të ndërru. Qka mundët me bojaj? A i vetës se një banë kur gjo, jo mu. Rabbul Alemin është a i cidit banë diçka, banë hajrë, apo të qonë diçka tjetër, ndë një sprofë. I vdekoni, është mbaru puna me te në momentin që ka vdek. Këto e në shirkiate bashkohore, besimi në horoskop, o shirkë bashkohore, shikimi në kafe, me vijet e kafës, o shirkë të ndërum, nuk lejot. Këto e në shirkiate bashkohore moderne, që mundot dikush neve me nëjë servu, kështu në formë të kulturës, traditës, dhe historijës, lloj-lloj kamuflime, lloj-lloj mashtrimesh, që mundon rinin ton me nëjë mashtru, deri sa jemi në gjallë, se kanë letë me kalu ashto, me izër të Zotit. Deri sa jemi në gjallë, se kanë letë ashtu mi kalu këtë shirkjate. Do të flasmi deri sa në vizni damari fundit to, se këto gjera janë shirkë dhe të ndalume, dhe këto gjera njerëzire u aprishin akidën, imanin, besimin, i bëjnë në mushrik, modern bashkorë duke me ndu se janë musliman, krejnë folë 5 vakë namaz, mas i që delë, pre gjami shkon hinë të tyrbja, lutet, e lutat vdek me i thotë, ja, filan, qom, berëm u risk, berëm këtë, berëm atë, qka ove kjo? Me sa me thonë, ja Allah, u rëzukni, ki thotë, ja filan, qom risk, qom thmi, largoma këtë, sot punoj ma shumë, o, të ndërum, elhamdillah, gjemati jonë, apet po thamë këtë, Fal, Allahu të azogjel pastaj edhe fal, po gjallarëve tonë të vjetër, që mirë kanë ditë me vakadzu juve me senet që kanë të bëjnë me tyrbet, me teqet, që elhamdila shkoku i qati bereqeti, askush nga shqiptarët musliman nuk shkon tyrbet dhe në teqet. Dhe elhamdila, 99% të muslimanve janë sunni, që besojnë hak si duhet imanin të mamve kajnë. Dhe kështu kemi qef me menambet të ndërru. Jo më bojë alamet i kiametit, e me nëzirë krytë prej gjamis, prej nimon të uhit, nimon, me nëzirë me shti krytë në teqe që është shirkë kufër, e me ullut, e me bo lëjlë gabime, që të cëtë fetarisht janë të ndalume. Ju tham një pytje, edhe me ka që mbyllme, më s'ka pos teqe Muhammedi s.a.s. Jo. Muhammedi s.a.s. vdiq Ebu Bekri, a janë ndërtë një tyrbe, i cilin luftën e Bedrit dha miliona euro, me sot kur ti marrë sa lira i dha Ebu Bekri për luftën e Bedrit, miliona vlenë sot. I cili ishte milioner në vaktin e vetë. A s'kish pare Ebu Bekri që janë ndërtojë Muhammedi s.a.s. një tyrbe? Valla i ka pas pare. Shumë ma shumë sonë edhe ti. Ama nuk i ndërtojë tyrbe Muhammedi s.a.s. Sahabët ma vonë, shtetet islame ma vonë, pëse si ndërtu në tyrbe Muhammedi s.a.s. Pësa Allah e mbrojti nga kjo, që tjetë shembo dhe rënek, se për vdekunit nuk ndërtojt tyrbe, por se lutemi të Allah që të vdekurit tonë, Allah t'i bënë rahmet. Jo ato neve t'na bëjnë rahmet, të vdekurit neve, jo në gjallit, i thejmë, o Zot, këto të vdekmit për gjunat që janë në varë, t'i bënë i rahmet. A i kuptoni sa gjuna është a i vdekuni? Për gjuna kam betë ti edhe unë e mu lutë, nevoj, i nevojshëm. A i sështë askusht, ajo është gjuna, miskin, që na du të mu lutë për atë, jo a i për neve, t'lutët a i neve t'na bëjë mirë dhe keqë. Zotë na përmisof, na drejtof, na dhashtë mirët e dunjoz dhe ahiretit, u elhamdulillahi rabbin alemin.